Spaku që ju vjen e ju ec me blinda ky që ju vjen në Tiranë, ju ju Spaku që bani si bani sikur bani punë të mdhaja ju. Ju vjen nga nega VIP-ja ky, ju vjen me privat jeta, me pagu lek me i ra njerëzve. Shkon nëpër burgje gangsterave, tu çu lek tu sponsorizu gjujtësa gjana, ju Spaku. Merruni pak me te. Na hiqni problemet neve ose Kur të na vijnë ne atëherë na lozim gishtin, mos hajde me na fut ne në burg mos anej. Ti le fol, palaço. Ti je pra. Ti më çon kështu video fëmish, video të të përdhunu fëmijë. Video të përdhunu fëmijë, m'i çon ti mu, o legen. Ti je pedofili, o legen, jo unë. Ti je palaçoja, o legen. Jo unë, ti je pedofili, o legen, shif ça më çon. O palaço, masanej më thut kam sha vajzën, po jo me sha vajzën, po me sha fare fisin unë ty, po nuk, nuk e kam për, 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 nuk e kam për, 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 për zakon. Tu përdhunu fëmi, tu i përdhunu fëmijt me kallasha në kry. Ti mi ke çu. O palaço, e tu më kërcënu fëmijët e mi, e tu më kërcënu familjen. Ti, atëherë shava unë ty, nxorre një fragment se të shava, po të shava më të shava. Të shava se, se boll njeriu e dole e qite vajzën tane, e qite të të sha. Nuk kam si me hap video në vë, se s'kam si e hapi si video, se në radhë parë bllokohet Jo, jo, mos e hap bazi, mos e hap se kam i, ja rregulloj unë një muhabet nesër aty me me video, me Kallashnikolla, me me të gjitha zi. E mos qetëso zi, rë mos bie pre El Parubi, mos bie pre atij se çata Jo, do jo, që ta nuk bi shosh. pre, nuk bi, po du me i kallzu krejt njerëzve kush është edhe pse më ka ardhë mua ajo e shame. Se shife Sa ça më mos çon njeri në private. Të bo presion, po që më ka shumë muhje me pati, ke për për të pa nesër, Video, bi që raporte kam për t'i bo El është Parubi. video, është video të dhënu fëmijë, o shok. Video të dhënu fëmijë, të mba presion ky mu, fëmijëve të mi. Normal, fëmijët që i kanë marrë nga Kosova i kanë shit nëpër Arabi o xhia, se s'kan nënë e babë e vëllezër. Atë e kam sha unë ashtu, se unë nuk, nuk shaj kënë, edhe e kam sha në privat, se më ka cënu në të në anë, të në anë ka më ka sha. Ky që hiqet i mirë, ky palaçe, ky plak, plak 70 vjeç, tu sha fëmijët e dunjas. E dën me më nxjerr mu të keq ky. Kurvë mashkull, e kurvë. A kam për të shu nesër ty. Edhe më pjetë të arush në Arabi Saudite, në Pakistan kam marrë me të zanë më kurvë. Kam ma, kam shumë ma. Kam fjalë tia, kam të sha me za, të më sha me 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 shkrime, me të më sha fëmijët çdo gjë, po unë nuk i qes, unë nuk kam si me nxjerr fëmijët e mi të më sha, unë nuk jam ai. Unë i maj për veti, më i maj për mrena, i maj në privat të. Jo si ai. Qata video që i kam unë o xhia, nesër shkojnë në shtet atje El Parubi, më vdek nënat e tana. Me të gjithë. Në zyrën më të madhe të shtetit shkojnë qato. Pastaj nëse s'kam për ta kap vetë qat Semin e Dubajt se po kam vdek. Respekt Sami Dubaj. Shko i ka thuj atij respekt i legendit si ja këtu. Rrit si mut të shiku. Ja të bërë reporte. O Vlora, hajde shifi e të reportet o Vlora, se ja futen direkt. E kurva mashkull, e kurvë muti të kërcënu fëmijët në Se ke shumë zhurmë, vëlla. Një, prit dali sekond, prit. A mu e vesh të ti? Ky është Rri mor ti shok punë tane se di unë me kë merrem. Po bën reporte se kjo i bën gjithmonë këtë gjë. Me pranu ku, vlla, ku je, me çfarë Po, po të pranoj, po me çfarë emri ti je? Shkruaj edhe herë. Po, gjeta, gjeta. Ha, mor djalë. Qa bën, mor, si të kam? Jo, po, po. A mu lodhe? A, nuk është lodhet nej. Po ku a më ky pjell motra më burr? Ku ku a shef ai rëpshi mutit? Ne ne mos shaj mutin. Ha? Ku që ku i ka ku i ka ata trimat në burg Fierit? Ha, se di, ha e din. Po ku janë atë herë thuj me qisha rëm pjell thuj. Ku janë atë herë thuj, kush janë ata trima thuj në burg Fierit herë? Ti si thot me më të shi mutit, dhe ku, ku janë ata, kush janë ata dhipa? Tu i prit jam, me me i thonë, po s'mi thotë, dhe shtë fala, thot ke. Dhe Edhe unë- qisha rrasën vërë, thuj. Po thuj jam, në thuj, më kush janë ata vipa herë, thuj. Ik, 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 mos shaj, se s'kam qef me sha këtu, aman. Ik, se du fort. Ati ja qisha atë mi e kërën pjell, pa e ti është një aq burr, nuk rritu shef si vari kajs, poshtë e përpjetë, mor. Ik, vlla, ik, du fort. Të rujt Që do zotin. bëmë ka? O, ze. Ik sa të më shkru dikush. Qa thoj? Heq, për zotin, heq. Ko gja, që ai të të marrë. Mirë, mirë. Je mërzit? Hajt, po, ishtu. Mërzizin pleq të katunit. A i dashur i dashur vje data e pensionit. E kanë gju pensionin një kështu që kanë mit po lek disa që dalin data prap. Ja, mora të në Ja, rëp në pjell, ashtu si vjen si vjen jeta rëp pjell. Iga, hajt hajt se flasim, vlla. Hajt se isha të marrë pak me të. Trujt zoti. Shifna shpejt, shifna nena. Ciao, ciao. Se s'kam qef se ta janë qunët e lagjës tonë, o plak matuf. Me krah hapun të presin, krejt. Po s'kam qef me i lanë me të sha, se janë aq të frymë sa veç të të sharrin, 24 orë. Po s'kam nivelin tanë. TikTok ja kanë nis më andi, jemi burra, burra jena pra. Këto ja kanë nis, këto po jo, po jo përgjigjna. Vinë për ballë, po i lajmë TikTokun. Ç'a të bëjmë? A kupton? E kam lanë rahat, ka një dy ditë, i thash nuk flas ma për ty, ai prap vazhdon. Unë e lash, thash, e mylla muhabetin tëm. Po do e shofi minu. E lash se s'kam qa flas ma për një, një njeri që vetëm gënjen, shpif, rren, mashtrus, intrigant, do me fut njerëz sherre, përmen gangstera. Qa do na me na përmen ne gangstera o shok, na na na, na njohin emrin në tanë botën o shok. Do me na përmen ti, jo burgu, jo jo reperi. Ne na kena le me, me vulë në shpinë gangstera, o shok. Qysh se kena le, s'na ka bën, na, na kena pas vulën të volosën. Ti do me na përmen ne, jo burgaxhit, jo këta. Tanë kena bë, bërë, kurse ai që janë burga budall. Rri, lëni ata, se, se kam edhe kushit mirë, shok mirë në burg e po ma marrin për keq, po. Nuk është trimni me kanë burg. Mos ma ofendo. Kë? B&B Hotel. Qa është B&B Hotel, mo? A dhe me ta dhanë ty grupi, në hotelin ku jam, ta jap në privat direkt i tash. Ty i dha ti. No, nuk jam B&B. Oh, Airbnb, e ka për Airbnb. Ja, më qa Airbnb e. Kështu është, zotëri, edhe vjen këtu, e, e shikoni si vjen, si Juda, nuk mund të rrinë pa mu, jam fan si ma, ma i mirë i tij jam. A kuptoni? Jam, ai vdes, ai nuk mund të rrinë pa më pa mu. Unë kam dy ditë që s'kam hy mu marrë me të hiq. Veç rri e shikoj, ai fol, fol, ka 7 orë rrinë tu sha, plaku ma tuf, plaku 70 vjeç s'i vjen turp. Illu, taman, ma shkruj edhe herë, s'i di këta fjalë, gjuhë letrare, më s'ja fut këto ti. Barbon më fiks. Ka dy ditë si rrinë e flet. Ja ka sha, ja këte pedofil, e pa pedofil, më dhojti mu. Ku ka ma pedofil se ty mërë? Ke nxjerr vajzën tane tu të sha. Ty të pëlqen me ta sha vajzën, më një njeri që i pëlqen me ja sha vajzën, qa e qun atë, pedofil. Legen, mashtrus, plak, palaço. Dhe ti mu pedofil. Që? Që? Tregojën ty. Ti tregojën tana. Kam ma, kam shumë ma, po hajt. Se s'kam tipin tan, e rangun tan me nejt të nxjerr dhoj dhoj marrinash. Qa të shën ti? Ashtu, po, gjana dark webit, merr i, i, i qon. A kupton? Fmi, tu, tu dhunu i fmi të vogël, tu përdhunu, më ka çu, atë video ma ka çu, tu përdhunu, tu, tu dhunu i fmi, me ka e kishin fut atë i fmi skallashat në gojë, e tu ashtu e tu qak, e ma shif që më qon ky mu, masa ne do të ka sha vajzën. Po si mos me të sha, jo me të sha vajzën, po me, me të sha, me, me mujt me të zanë dikun, me ta, me ta hangër gabzerë, me ta qitë në tokë. Ja kupton? Ky është ai. Ky është ky fytyra e bukur e e që hiqet aty. Ger ger, ger ger, ta pshurri ger gerin ty edhe krejt bosat e ger gerit t'i pshurri, krejt. Ça të kesh bosat ger gerit, krejt e kanë shame, krejt. Kush të bëhet bos me ty, kush të bëhet partner me ty e ka shame nga unë, nga i pari deri te i fundit. Edhe kush ndjek ty që të vjen mrapa ty e ka shame nga unë, nga i pari deri të fundit. Se unë kështu shaj, nuk di me sha si shan ti. No, Frankfurt, oh. No, Frankfurt. Që ky Frankfurti ja çoi para ato? Se ishte këto i shoki jemi, s'po, a tha këtë fala, tha nga çunat, nga burgu i Fierit, tha, të të kapin. Kanë kohë çunat e burgut mu marrë me ty, ty pedofil, si çon video fmish, çon video fmish mu, këtej del pastaj më thu, mu më shavi vajzën. Aha. Si mos me të sha, po, jo me të sha, po, me, me të degjeneru nga, nga, nga kama deri te kryt o legen. Fiks adoleshent i është, është shpirt keq, a njeri keq, o Allah, njeri keq. A kuptoni, kam kontakte, kam shoqni në Kosovë, gjithkun, në Gllogjan, në Deçan, në Pejë, gjithka kam shoqni, a kupton. Mu më kanë tregu për këtë, unë e di kush është ky, po ju mundohet me ju hedh pluhun fytyrës ky, syve me ju myll sytë. A kupton? Ju, kjo është, kjo është, që s'ka ba një të vetë, ka shit fmi, ka përdhunu fmi, ka shit UÇK-në, ka shit gjakun e shqiptarit nëpër malet, ka ik si, si lepri, ka ik a zhduk në Dubai atje, babë vllanë e kanë burg dënum 100 vjet ku di unë, babën Baba i vet ka varë vedin për borxhe e për për hallet ça ka ba ky. Ky del këtu sot del mu marr jo me mu dhe me m'qit ky mu jam milioner jam miliarder. Kujt i plasi kujt i rrohet shqiptarëve miliardera ça je ti o shok. Kena miliardera sa dush rreth e rrotull. Unë s'jam miliarder po kena sa dush familjare njerëz dhe shokë miqe jetojmë si ma mirë se ti o legen unë jetoj ma mirë se jeton ti. Ti je miliarder, unë jetoj më mirë se ti. Shif ça bëj unë, shetis krejt Europën. Zvicër, Gjermani, Londër, Shqipni, Jug, Veri, New York, si zotni. Makinë, vetëm, me i shok, për qef temin, hy, dal, më presin, qesin njerëzit, gjithë ku hy, gjithë ku dal. Merr femna nëpër katunet Lushnjës, Shqipërinë, Fier, anej në Vlorë, Kosovë, Gjakovë, anej ku i ke marrë tjera që ja ke çu Viktorit, i merr, i stazhinon me ato kurvat si ke në Dubai, i shet. Kështu i bën lek. Se arab pagujnë lek shumë kur ju çon, që i çon ti, ju çon vajza të reja. Për atë s'e ke problem ti që e nxjerr vajzën tane të të sha. Se ti nesër edhe vajzës tane ja bën atë gja, që e tu ja bë dunjas. Kaq palaço je, kaq legen je. Ky je ti. Ti s'ke, nuk ke shans ti mu, mu me kanë mu afru te unë, apo mu marrë me mu. S'ke shans ti, se unë e kam derën hapun, gjithë ku shkoj. Kurse ti e ke myll derën e shtëpisë tane. Në shtëpi tane, mrena ti ke frikë me nej. Unë rri mes Frankfurtit si zotni, si pash. Hy e dal ku të du. Tanë të shqiptarizmit, nëpër lokalet të shqiptarëve, e në dytë natës, e në tretë natës, e, e në vend zonat më të rrezikshme të Frankfurtit. Në Red District që është, atje në zonat më, më të rrezikshme, në kam ke të ecë. Ky jam unë. Kurse ti, myllun po drum, shpi tane i myll për dhe ke frikë, që mos, mos po shef kush për birën. Kjo është kategoria jote, kjo është kategoria jeme. Del aty, flet, s'vjen turp. Mosha babë s'them. Unë du me hek këtë, këtë TikTok, këtë mu. Baba jem më shkruan për ditë, aman, thot, del, aman, më ban, dhoj, dhoj besh, po si të më lanë ti. Se unë s'du me hy mo as live. Po ty nuk ta lëshoj. Ty do ta nxjerrë fytyrën kush je. Ty do ta nxjerrë, duhet me di shqiptar se kush je ti. Duhet ta dinë. Unë s'jam miliarder, as milioner, siç hiqesh ti. Po ha e pi si ma i miri. Shetis tanë botën si ma i miri. Nuk shetis me private jet, shetis me business class. I shtri kam të thonë, si ma i miri, flaj, ma bin stekën edhe mu. A kuptove? Ka do të shkoj, ka do të vi, jam në rregull, nuk, nuk të kam lyp gjë, s'ke mujt me mbleti mu. Si desht me mblej për GoFundin, si desht me mi dhan 100.000 dolar me myll gojën për GoFundin. Ti me atë prostitutën, me atë verën. Ha? Pytne pak atë Geraldin, pytne. Pytne. Se ka ik ajo, ju ka ik, se ju ka pa çfarë kush jeni, ju keni desht me e shfrytzu dhe Geraldin, po ja u tregu e zgjuar, kishte familje, u zhduk ajo, ju iku për dursh. Se edhe atë desht me e marrë me, me e kalu nga ana tjetër. Pytne pak, ça më thatë mu? 100.000, 150.000 dolarë, veç myllë gojën. Tash i del s'ke turp, më thu mu, ke desh ti me i qitë jashtë, me grun tane. E e ga legen, e ga legen, po shka kthej lek mrapa popullit, se unë i baj thirrje tanë popullit i të shqiptarë, qa janë i të që më shohin, një mijë sa veta, shkoni për ditë e kërkojnë një lek, e shajeni aty në live të vetin, po s'ja u dha lek. Se kjo është hajduti numër një. Se ka mundu me ma myll gojën me lek, po s'ka mujt. E sot është turr si plak i çmenun, si ai qeni i lidhun, si rrin në terr ai pitbulli, si rrin në terr i lidhun me, me vite e lëshojnë, kështu a lëshu ky tashi. Se nuk ka kam, nuk, nuk ka ky ma se si me, me, me rregullu veten. Nuk ka si ma, nuk ka. Paske pi, fije, nuk kam pi, unë mos kam pi me mamin tanë, vlla. Shif mos ka ardhë mami jote këtu në Frankfurt, se isha një të hangër i picë parë. Shë shko pyte i herë, se mos ma dha picën ajo. Paske pi. Hajde Hamburg, vlla. Ta shof, vlla, ka mundësi. Edhe ne në vi. Në bllok kush shajnë vë? Kush shan bllok? Zoja mirëmrama. Thank you. Kjo është e gjitha se thash dhe unë e maj vetin nuk kam qef me fol shumë, me me nxjerr shumë gjana, po. E kam sha se kam dal prej vetit, o, se një robi del prej vetit, është boll duro, njëri duro, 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 duro. Rrin burri botë, s'ka du motor të më sha familjen, unë e shava i herë, e shava në privat. Po e shava, vlla, se si mos me e shava, që ça më çon, që ça më thot. Si mos më sha ky njeri, që ça më çon, o. Pedofil je ti. Që shet fmi, që ke shit fmi, që shet femna, që i bën lek me prostituta, që i merr vajza të reja në Shqipni, i rekruton me atë që ke atje në Dubai. Hajdeni se jam miliarder, jam kështu, kur t'ju vinë atje, hynë në ato, në ato kthetrat dhe juja i, i sakatoni. Zhduken. Kush e njef pranverën? Kush e njef? Tash sa vjet e ke pranverën që punon për ty? Më thuj pak, tash sa vjet? Ka shumë vite, nuk e ka njoft kush, s'din kush ka ka ardhe, se e ke, e ke shkatrru. Atë me gjithë familjen e saj. Vllaut të saj i ke ba presion atje në Angli, ja ke çu. Babë se kushëve atje në Lushnje, normal presion, se ke çu net nga burgu ti që bëjnë presione për ty. Normal, jeni rreth organizatë e madhe ju. Po ju degjeneroj unë juve, gjithve. Ju tregoj unë ju organizatës hajdutave, prostitutave, prostitucionit. Hajde se, hajde baba ti, se të rregulloj unë ty. Ke pas shumë si pranvera, ke shumë si ajo. Që t'i majnë ajo shoqja jote, t'i majnë Dubai, t'i majnë shpi atje. Edhe rrinë gjithë ditën tu shkru, vetëm me gjetë femna aty. E ti me ja çu sheikave. Sho, ky je ti. Ky je ti grupi jot. Ti je ky person je. Del këtu i hedh pluhun shqiptarëve në sy, ti s'lej unë. Nuk të lej unë. Ky je ky. Ti je njeri që merr vajza të reja, vajza nanash, motra tona në Shqipëni, në Kosovë i shet te arabët. Ky je ti. I dhunon, i bën presion. Motrave e, e, e fëmijëve, e nanave tona, e, e familjeve tona nëpër Shqipëni. Ti je ai person, i mashtron me ato prostitutat që ke atje, i mashtron se njerëzit kanë nevojë për lekë e mashtrohen. I merr, i dhunon, i lidh, i sakaton, i hup, i tret, i vret. Nuk gjehen ma. Ky je ti. Ti s'ke asnjë gjë tjetër në bëllë. Nxjerr do letra kot, bën do letra në ChatGPT, Nxjerr do fatura kot, nxjerr do vinxha, do gjana kot pa lidhje, sa me mshef se kush je ti. Po ti je manjak, je pedofil, shkon me mashkuj, video në shok tuj, shok tuj reperat me video të majnë, o legen. Me video të majnë, shok tuj, o legen, të majnë me video, si të, të shku me burra. Aty të majnë si t'i marrin lek, që të s'lajnë lek në xhep. E din ti mirë kush je. E din ti, shoqnia jote të majnë ty, e di unë se si të majnë ty. Unë i di gjanat, nuk jam populli unë këto që të shohin ty miliarderin. Unë të njof, unë e di kush je ti. Unë e di kush je ti. Ti je i plak legen, je një manjak, je një njeri që ke tradhtu kombin tan, je një njeri që s'e ke hedh i fishek në UÇK, hapësh bëz, nxjerr kangë, UÇK e ty, ti ke tradhtu UÇK-në, ti ke tradhtu kosovarët, ti ke tradhtu shqiptarët, ti ke shit shqiptarët te serbi, Me gjithë ata shokë tuj që i man nëpër burgje anesh si lapera si shtrihen barkas ata trima të tjerë që kanë dalë demek me çliru Maqedoninë e i kanë shtri i kanë marrë zvarr barkas se burrat nuk shtrihen barkas shkojnë atje e qesin pushkë vdesin po ju jeni jeni e dini ju kush jeni e dini ju shumë mirë S'ka si lidhje me UÇK-në, ai ka ken, ai ka ken Spion i UÇK-së. Ai ka kanë kanë vdek djem nanash Kosovë prej atij. Bir nanash që kanë luftu për Kosovë e për liri kanë vdek prej këtij se ky i ka shit. Ky del pa fytyrë, ban foto, monton foto, monton dhoj dhoj fotosh, e del jam kanë thot mu që kënë. Ti ke kanë spiun i Arkanit. Ti ke kanë ke vjell fmi, ke shit organe fmish, për atë ta ka çu zoti këtu ku je sot, si duket veti milioner, që je milioner i rrem, po shif ku je, 60 vjeç ke frikë me dalë në derë shpisë, je legen, s'je kërkush, je i copë legen, je i copë pleh, je pleh. Ke hi në TikTok të rrejt shqiptarët, anë e manë botës, jam milioner, e don me i zhvat, don me i vjell, don me i sakatu njerëzit, ti nuk ke gjak shqiptari, nuk ke, as ke burrni, as ke kurgjo. Je thjesht një copë spion serbit, një njeri që shet femna, Një njeri që jeton me lek femnash, jeton me lek vajzash të reja, që i merr nëpër Shqipni, nëpër katune, shkon e i gjen ku janë më të varfnit e ma, shkon si baba ti, shkon sikur ai ai miliarderi, o shyqyr si na erdhi Semi në derë shtëpisë, merre vajzën, se po na i gjen punë zyre. Ti, palaço, me gjithë ata që ke atje, se ta di unë rrethin ty. Po duhet të ketë këtu, në një nga Spaku, nga policia e Shqipërisë, që ose më shikoni, merrni këto, që po ju them unë. E shkoni, edhe verifikoni edhe dashnoren që ka në Dubai. Me sa njerëz flet ajo, sa vajza në Shqipëri rekruton ajo i çon në Arabi. Qoftë se jeni këtu, se normal që jeni, se nuk ka live pa, pa shtet. Merrni masat. Shifni, se s'po bëj spion dhek, po shifni se janë gjynah. Se marrin vajza të reja 20 vjeçe, 18 vjeçe, 17 vjeçe i çojnë nëpër Dubai e nëpër Arabi. I mashtrojnë. Hajde se kemi zyrën e Gërgërit. Kemi Gërgërin. Hajde nëse do ju gjejmë punë në office. Do ju gjejmë punë në zyrë. Përfunojnë vajzat ndoshta edhe vrasin vetin. Se s'dihet gja ma atë, kur si çka përfunu kjo? Pranvera ka 8 vjet në Arabi, s'e ka njoft kush kurr. Edhe u zhduk, mori ato 300.000 dollar, u zhduk. Kështu, ka shumë. S'janë kthy lek të zhok, se nuk kthehen lek, se i ka ky majmuni në dorë, a kuptoni ju? Janë lek që i ka ba me, me, me prostitutat e veta. S'ka si me kthy lek, se ju ka dal boja, vlla. Si ju kthy kanë lek, kur ka dal boja. Ka dal ftyra, thot, t'i majmë lek, se po ti ishte i kthen. A nigjoni ju ça thot ai gjithë ditën. Vajzat janë gjynah, thot, janë kanë gjynah, ky i ka kërcënu, thot, janë kanë gjynah vajzat, thot, vajzat e smura, vajzat e smura. Motra, motra, nana, i bani tri, të tria smura. Vajzat e smura, thot ky zotëria. Ku janë vajzat e smura? Na i nxjerr. Nxjerri o shok. Nxjerri mo laper, sa rrin e flet aty. Vajzat e smura i ka... i ka kërcënu Eli. Nxjerri të smurat, t'i shohim, t'i shohim këto, 1600 veta. Nxjerri, nxjerri letra, nxjerri ta shohim vajzën në spital, smur, nxjerri. Ku janë vlla? Ku janë smuret më unë Raneli? Okej, okay, Raneli, në rregull. Mirë. Nxirri shok smurat. Ku janë? Pse janë zhduk? Pse i ke zhduk? Të ka dalë ftyra, ke frikë. I ke mshef, i ke kërcënu. I ke çu mrapa te baza. I ke çu vajzat mrapa te baza. E di unë ça ban ti. Di unë ça ban ti. Po s'tec me mu. E di që jeni grup shumë. Edhe këtë pjesën e di. E di që jeni grup i organizum shumë, po s'ju kam frikë. S'ju kam frikë, se jam koc i vjetër. E di edhe këtë pjesën. E di edhe ça ke çuna nëpër burgje, çuna gangstira. Po s'ju kam frikë. Jam budallën. Nuk kam frikë kënd, veç Zotin. Rri qetë ti për atë punë, nuk më trem mu. As me çunat nga burgu, as me videot e fëmijëve si më çon tu i përdhunu, tu i dhunu me, me kallasha në gojë fëmijët e vegjël, nuk më trem mu. Mu më trem vetëm një gjë, kur dal prej vedit, edhe flas në në marri që nuk është me fol. Atë e ruj kujdesin me veti, se s'du, jo për ty, jo për ty, se ty të rri, ta bëj mo zi se ça të bën Viktori. Po s'mund ta bëj se kam familje, kam bab, kam nanë, kam njerëz që më shkruajnë Eli të lutem për ditë. Edhe e du familjen teme. Se për ty, mos të jetë puna e familjes teme, unë s'ta unë nuk ta fiku live-in 3 24 orë në live. Degjeneroj kështu. Po ça me i bërë robëve të mi? Se ty Na ka lodhë më burr. Na ka lodhë, për zonë, unë e di, unë di, unë çdo gjë që flas nuk flas kot, ai del aty, han mu të fletë, ja Eli kështu, jo ashtu, jo, jo bani këtë, jo atë, jo këtë. Unë qa flas, o shok, ti flas me fakte, tang, dang, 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 dang. Ti del aty, rri një javë masanej, mundoje me, me e la ftyrën, e ke tanë mut nuk lahet. Dil, mundoje sa të dush ti mrapën. Unë të flas të i tham, bab, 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 shiku i ke me fakte, dil provoje të kundërtën. Nuk mundesh me provu të kundërtën. Qa tham unë? Ti veç flet. Unë të dal me fakte. Ti fol. Bë presione. Alo, se ke kuptu se presionet me mu të shkojnë askun, nuk të ecë askun? Kush o fiks? Ha kupton? S'të ecë shok. Ty na para dy, dy na dje, para dje kur hyna. Thash, ok, kam ba, se nuk e disha që ti je kaq nivel i ult, kaq, kaq njeri, e di që je ult, po që je kaq me nxjerr fëmijën tënd të tusha, nuk e kisha imagjinu që edhe atë gjë mund ta kishe ba. Edhe e bane, unë nuk e, unë, unë, do me thonë, shif ça bën ti, shif ça bën ti. Ti nxjerr, poshtnon fëmijën tënd për me la fytyrën tënde. Unë e jap jetën për fëmijën tem. Kurse ti, për me më mu keq, me dalë ti i mirë, ti poshtnon fëmijën tënd. Llogaritë të shi ku është niveli jot e ku është niveli jem. Unë për fëmijën tem hedhem të shitur prej prej katit 7 ku jam. Hedhem tokë. E jo, jo me nxjerrën fëmijën tem të ma sha dikush. Të llogaritë çfarë nivelit ke ti. Edhe po ta përsëris prap, të shava katër të mit, e mas që më qove video, e mas që nuk di se që s'le gja po thonë. Edhe prite njetë momentin e fundit, me u qu, me nxjerr, me poshnu, fëmin tanë, para ftyrës tane. Kaq burr je ti. Kaq burr e ky mashkull je ti, e turp për ty, e turp për ata që të kanë fare në fis, e turp për ata që të ndjekun ty, e turp për ata që shiten të ti. A kuptove? Më panda, ma pruni për zonë majt hunë, zisha të gra, për zonë isha të ardhë, ka Zvicra, të afru Gjermanisë, isha të hyrë me 200 në orë, kur më qotë në të veshu videosh, me fëmijë, me, me kështu, me, me kallasha, me fëmijë, me do video, me do... Na pruni të huna, më burrë, të se e robi njeri, njeri, plasi herë, mos, na, na s'jena hekrit. Na edhe na kena nerv. Edhe, ça bani, u çu e hodhi vajzën e vet tu ja sha un. A, mu, mu më vjen marre tash. Unë që s'e kam kurgja vajzën e tij, mu, mu gati ja kam nisë me qa kur e kam ni, vetin. Unë që s'e kam kurgja vajzën e tij. Ai, s'e ka problem. Domethonë, ai ka hallin e ftyrës vet, TikTokut, gërgërit, para vajzës. Llogarite, çfarë burri, çfarë mashkullit është ai. A mashkull ai. Ai thohet mashkull, ai thohet burrë atij. Se po të kisha hy me ja sha live në TikTok a diçka, hajt, se miku truni e bana në TikTok. Po në privat o vo, në WhatsApp. Më çove video, më shave fëmijët, më shave familjen, ta shava mrapa, se s'durova mo. Po si e qoshe e merr në TikTok, e shet qet vajzën tonë në TikTok. Është funi më. Për Zotin. Është funi, po ky nuk ka njeri më. Kjo është kjo është kjo funi i shqiptarizmit, nuk ka shqiptar ky. Harroj, nuk ka shqiptar ky. Varet me kë ka shkuar ama në atë kohë, në i luftë, në atë kohë, në kun, ku di në i serb, në i ja ka kap tamën dikun, o hajt ka dal ky. S'ka shans ky me kanë shqiptar. Harroje, po s'kam pa shqip, kam pa këtu flliqana në TikTok sa të dush, që shahen e coptohen e sakatohen, po si këtu ala s'kam pa, kjo është, kjo s'ka gjak shqiptarit. Nuk ka gjak shqiptarit kjo. Kam të sa ditë që rri. Serb është, serb, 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 më po të tham unë kjo është serb, 100%. Nuk është shqiptar, po është serb se me u kap me vjedh fëmijë shqiptar me i shit organet, veç serbi e bën, shkjau, s'e ba kush tjetër. Me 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 tradhtu popullin e vet, me tradhtu ushtarët e UÇK-së që, që janë tu luftu e kanë lënë eshtnat nëpër ato male, nëpër ato qytete, veç serbi e ka ba, se kush tjetër s'e ban. Po ky qa është, serb. 65 vjeç tu rekrutu femna nëpër Shqipëri e Kosovë, tu i çu tu i shit nëpër Arabi, kush i ban? Kush? I bajnë djem të ri. Se janë, po jo një 65 vjeç. 60 vjeç. I bajnë se kam, kam pa çdo gjë nëpër botë, nëpër Europë gjithkund. Kam pa. Po ky si më hiqet miliarder. Ky si më hiqet miliarder. Ky baba i bamirësisë. Baba i bamirësisë. Del nëpër katune, shkon thot hajde se ja t'ja baj shpinë unë thot. Filanit, shkon e i bën shpinë i merr vajzën. Ja çon në Arabi, e nxjerr atë shpi 7 fish. A kupton? I gjen këto viktimat, se janë, po ju tham, janë grup i organizu, e fën t'i fikun dritat. Po këta që ka kë, janë ishtu. Se s'kot, hajt. Edhe kjo është Sami Dubai që do me mba me fol, hajde më shok se t'jam tregojën kush je. Tregojën kush je, t'i di unë tana. Tana t'i di unë. Beso mu që unë t'i di të tana. Kam 30 vjet në emigrim. Kam 30 vjet në emigrim. Tanë Europën deri në Amerikë. Nuk ka vend, nuk ka shtet të Europës apo qytet që nuk kam shoqni. Nuk kena kanë shpit me disenit, na s'i kena hi në konak mren, as në tavolinë të atij. Ka ardhë me nej me ne, na ka respektu, Ja di për ner, s'e ka thirr kush me disenin, as për pushk, as për trim, as për kurgjo. Leni ato rrenat e tuja. Kam qenë midis qytetit, nuk mundem, qofse janë këto, mund t'i përmeni veç qofse thojnë ata në përmen. Një burrë e gru kanë ardhë me më taku për qef, edhe jam knaqë, kam kalu do çaste shumë të mira me ta. Mes Zyrihit, me njerëzit e mi, pa me disenin, edhe janë gjallë, janë dëshmitarë, tregojnë. Më çove mesazh, çou tha, a je burrë me shku në filan vend, të shkova, ta hapa live-in, të dola. Fute kushrinin me thirr policinë. Po shu, shu bajnë burrat? Thirre policinë, i shkun Medit në shpi. Thirre policinë Milano, i shkun tjetrit në Firenze. Atëherë, na të trego tash se si të merrna me ty. Shumë, thirrte, hajde këtu, ma ço adresën e hotelit. Ja çoj adresën e hotelit, edhe i të futa edhe një çame. Ma ço adresën ku je tu hangër buk. Ja çova adresën ku isha tu hangër buk, ja futa edhe një çame. Masi këto nuk i krynë në punë, shko tha në filan ven, po je burrë, te kushërit e mi. Okej, 20 minuta makinës, actually, dy makina. Se normal, me njerëz të mi, se në Zvicër, hera parë që shkoj në jetë teme, dhe shumë, se më shkoj si karajfili tu kqyrë qiellin e tokën. Normal, me kushëri me njerëz të mi. Makinës, aty ku deshi ai, live-in hapun, ha, vlla, hop, policia. Po për ça më thirre, polici? Po je tu më thirrë ti mu, s'ke ça bën me polici, Ti po më thua, hajde këtu unë po të vi. Ti s'po del. Atëherë thu, çunat nga burgu i Fierit. Edhe unë po të them çunat nga burgu i Reçit. Hajdo, apo nga Burreli. Hajdo. Futu pak e shifi. Futu se mi emrin tem, tem kanë. Futu shifi pak. Ça të me thonë ty mo? Çunat nga ne, çunat nga këtej. O Hunter, na nuk e di që që ka menuaj, po e majmë, po nuk na e xanë. O Fieri, respekt të vlla, nuk kam gja me Fierin, mos më keqkuptoni, unë kam shokë edhe këtu në Frankfurt nga Fieri. Çunë, më ka çu ky të fala nga burgu i Fierit, mos keqkuptoni vlla, se s'kam as, me asnjë qytet Shqipërisë, s'kam asnjë gja. Janë gja personale. A kupton? Po ky palaço e na çoi do masazhe ma herët, këtë fala nga çunat në burgun e Fierit. A kupton? Domethënë nga ato çuna mund të jenë shkodran, mund të jenë kuksian. Pra mos keqkuptohet askush, nuk kam gja si gja të keqe, kam shumë shokë e shoqni në Fier. Në Patos, e në Fier, e shok bajagi Që bile bile njani prej tyne është edhe në burg i dënum me shumë vite, që e kam shumë shok të vjetër nga Fieri. S'po ja përmeni emrin, po është kokërr. Edhe mund të jenë dikun atje në ato vene ku më njef edhe ka hangër bukë me mu. Ça ndodhi me GoFundin? Ça ndodhi? Ka Sami Dubai nuk nigjon me i pagu GoFundin, se Sami del edhe Aldo, jo. Uh, Belgjik, Belgjik kam pas do çunat shumë të fort nga Patosi, kam pas shok të mirë. E di që janë bërë Shqipëri, po nuk du me përmend, se s'du me, me ja nxjerr askuj, gjithkush ka hallet e veta. Me Noizyn e taku, po si s'jam taku me Noizyn, Noizy King. It's my boy. Noizi, Noizi, i shkel me kongë këta, i pshurr këta, ça Noizit, merren këta me Noizin, se s'po kaloj më nej, thash po. Gon Gonze, të fala. Që sa të më pa në kun. Shu është Ça kishte Klajdi? Ça ka Klajdi? Sha në shoku Klajdi. Ça t'i bësh Klajdi? Sa herë e kanë rra Klajdin? Ça s'i kanë ba Klajdin? E kanë fut shishe, gjana në menere, degeneru, prej, spata, thika, acid ftyrës. Ça t'i bësh atij, man? Ka merret burri me po, ai me Klajdin merret Semi. E çon ka i mi dollar, dil thot shajel. Apo i vjen sahati edhe atij. Në privat një minut lexoj. Pa kategoria e kategoria e, e Samit më burr. Atë kategori ka ajo, vlla. Të shkrua mrapa, ashtu. Po poshtë ujë, thash pa, pa kupton. Shyqyr si doli, shyqyr si mra problemi mu. Na bjerë Samin Shkup ta që... Ja, po, pika pika. Qi i men, akoma të folën? Qa ke vlla, je mërzit ti apo tash mërzit mami të më pak? Cili, cili e mërzit? O shoku, unë thash që të më shkru, vlla, a kupton ti, i kam lanë go fondet, o shok, o xio, xio, 77, nuk kam qa me të ba, o shok, po. Unë thash për që të më shkru. Nuk merrem ma me këto gjana, shok. Se s'na kanë lanë me ba mirë njerëzve. Kam hy me i ba mirë, s'na kanë lanë se jashtë prish interesi. O firi. Mirë, vlla. Janë prish, nuk kam qa... Ku jetë një vlla? Frankfurt, vlla, në Gjermani. Dhe s'po ashtu, që me që është puna për ilaçe, o shok, se po ta tham këtu se jam të përjtu me shkru, që se është puna për ilaçe, më trego ku blehen ilaçet edhe ma trego farmacin, ta paguj unë farmacin, shko merr ilaçet, falë. Lek nuk çoj. Okej, 150.000 lek. Më trego, ma shkruj farmacin privat, unë ta çoj njerin t'i blej unë ilaçet. Në qytet je, çfarë ilaçesh duhet, t'i bi unë ilaçet. Pa problem. Kështu zhelucash, po ja kam thanë. Edhe ato që pagun kë, i kam thanë me kohë. Edhe gjujtësat t'i gjuj. Ja kam thanë, e dinej. Edhe ja kam kap në New York, ja kap edhe në Europë. Po, shifeni ju, Spaku që ju vjen e ju ecë me blinda kë që ju vjen Tiranë, ju ju spaku që bani si bani, si kur bani punë të mlaja ju. Ju vjen nga nega VIP-ja kë ju vjen me privat jeta, me pagu lek, me i ra njerëzve. Shkon nëpër burgje, gangsterave, të qu lek, të sponsorizu, gjujca, gjana, ju spaku. Merreni pak me te. Na hiqni problemet neve ose kur të na vi ne atëherë na lozim gishtin, mos hajde me na fut ne në burg mos anej. Merruni me të sa ju vjen aty nëpër Tiranë me blinda, me qera, me këtë, me atë, me eskorta, me... Ça janë ata të FNSH-së që e rujnë. Merruni me të pak. Mos na lëni ne në dorë, se masanej thu ku ku ça u bo. Interpoli masanej, kapeni, ku na iku. Merruni sa s'është bo dami. Aty e keni, ju vjen Shqipni të shë parë. Së lëni atë plak legen me kalu ka vip ataj. Çfarë vipit është, ku është vip, i vjen era qelbësin. Fiks, o migo, fiks, atë po i tham. Merreni se kur të lozim gishtin atëherë, është shumë vonë. Na lojeni qenin e tërbum. Na loje bishtin thuj dhe ul bëthën thuj se je bë gati për dy, dy me dyshin. Nuk e mati me bë gangsterin. Pagu lek ti për mu. Paguj unë, do të paguj. Unë do të paguj lek për ti. Paguj pra që pret. Se unë do ika, unë të shumë në Amerikë. Që kum ke i to? Se në Amerikë e din ti se si jam unë. Do të paguj lek, me po e të vunë karrocë. Po e pse lo asi njeri në fare në fis pa ta vunë karrocë. Veç një të më dalin një përpara prej teje. Po ta lash një njeri në krejt fisin tënd pa ta vunë karrocë, s'di që më kjoftë. Majmun. Pagun lek ti. Po e di unë ça don ti, ti don me kanë niveli jot, me ta rrasë denoncim, po s'jam niveli jot. Se me video, me kërcënime që ban ti, ti as si në Shqipni, mo, as në Amerikë, edhe në Itali, po s'jam unë tipi jot edhe bravo të qoftë. E di unë ça don ti, po s'jam. Unë veç po i bëj kështu thirrje publike aty në SPAK-ut leshit, atë çanta policia, dyshi, treshi, çanta, shqiponja, ça le kush janë atje se as nuk i di. Merruni me këtë plak, matuf, se vjen e pagun njerëz, me ra fëmijë, me ra me bë presione njerëzve. Merruni me të, naleni aty në Rinas, futeni te zyra pak. Merreni telefonat, se i ka 10 telefona, i ka 10 live për herë i ka. Në live ke këtej një gjën mu, këtej shef tjetrin, anej shef Kozakun, këtej shef Aleksin, këtej shef këtë tjetrin. Tanë telefonat ka kërcënime. Merreni telefonat kur të vinë Rinas e kontrollojeni. Ti legani, si vjen me, me privat kë. Jo shefat e Rinasit. Nëse mbani me fol. Nëse mbani me fol, ju shefat e Rinasit. Mos a leni mu këtë me më kalu si VIP kë, se nuk është VIP kë, nuk a Noizy kë. Nuk është VIP kë. Kjo është tutor, manjak. Se vjedh fëmijë, gra, e, e, e shet prostituta. Nuk është VIP kë. Mos u shitni te lekët e tija se e hupni punën prej meje, po ju tregoj. Ju shefat e Rinasit. Po ju tregoj. Edhe Noizy që ty. Policia shqiptare lek don, e di, e di unë që policia shqiptare do lek, po kur t'i dal unë masanej në televizor atij policisë shqiptare në Top Channel në ditë, na din si fluturon ai shefi i policisë Rinasit. Kështu që mos ta shoh më tu ardh në Rinas të ma kalu kështu VIP. Se VIP-i vjen me 10 telefona, i ka 200 kontrabanda në telefona tija, 200 femna që i, i, pros, i qënë prostituta, nja 2000 kërcënime video e gjana si ju bën njerëzve, Nja 2000 mesazhe tu i çu njerëzve lek për rrahje për kërcënime. Kështu që. Shikojeni, unë s'jam tu bë denoncim, po shikojeni se ky ju vjen aty që ju e leni me kalu si VIP. Ju shefat e Rinasit. Se kur ta shof herë tjera tu kalu prapë ashtu, masanej do më shifni në Top Channel mu, tu ju fut drejt për drejt. Në Zurich, kam ik nga Zvicra, vlla, jam në Gjermani, shumë bukur, Zurich, shumë shumë bukur. Edhe Lucerni ishte shumë i bukur. Ata urat aty me dërrasa, atë ishte super. Isha pak me i vizitu shoqninë e plakut Matuf, me marrë do informata që nuk më kishin ardhë ala. Bezega do kaloj sa herë të paguaj. Po po e vendos policia se po aty ku thu ti te ajo zona VIP a kalohet me nja 10 valixhe të mushna me drogë vëlla? A kalohet aty? Ti si po thu sa herë të paguash VIP-in, se VIP-in po e paguajmë edhe ne. Kalohet aty, a mund të kalojmë aty me armë, me drogë, me me prostituta? A mund të kalojmë aty te zona VIP? Na thuj pak ti, ti si ishe i mençëm. Na tregoj çik. Unë nuk po them o policia ndalojeni, mos i leni me kalu, po thash kontrollojeni. S'kam çfarë flas më për të, s'di, kaq disha për të, si thosh, do me fol, më duhet me fillu me rrejt, me shpif. Po kalon thot kë. A po mirë, po atëherë të kalojnë allaj. Everything is ok, Muriqi. Yes. Allah, unë, unë s'kam ça me thonë ma për te, unë po ju tregoj se kush është. Po ju tregoj që rren, mashtron, është intrigant, don me i fut shqiptarët mu vra nër veti, Don me ba gjak. Ai njeri nuk asht njeri i mirë, ai njeri nuk asht bamirs. Hiqeni prej mendsh çdo bamirs. Janë grup i organizum, edhe të rrezikshëm janë sa të dush, edhe po ju them këtu që ai nuk është njeri biznesmen, Nuk është njeri me fabrika, nuk është njeri që nxjerr letra thotë jam me 400 milionë, 20 milionë, 50 milionë, janë të rrena. Edhe unë i tash ju hyj këtu në chat GPT, shok, me chat GPT unë ja kaloj Elon Muskut sonde tashi. Ai është ky lloj tipit. Hajde moj si se ika. A kuptoni, kush është ai? Ai është njeriu i funit që ka shqiptaria mren. Kini kujdes për atij njeriu. Se unë thash nuk du me fol ma për te, po nuk po më len. Kam dy ditë si se përmen as hyj as me e pa, e kam bllok të në anë. Vetëm jetë e father ka. Edhe atë do t'ja bëj bllok i tash sa, sa ta mylli. Ai njeri është njeriu ma i ulët që ka shqiptarizmi mren. Ka çu Pranvera Mollën O Firi, respekt të po. Ai ai është njeriu që vjell GoFundme ma ka çu Pranverën, ma ka çu Pranverën në Amerikë me vjell 400.000 dollar Pranverën e ka pas prostitutën e vet, që e ka marrë që të vogël, e kishte bërë të lujtën mendsh atë. Atëherë e mori e zhduku, tha te parku, e, e, e mori hupi ajo, hajde gjeje tash, as Interpoli nuk e gjen më atë femën. Edhe kur del, del kështu me pa kamer, sa me e fut ky. Sa me na sha në në fjalë me than me me nxjerr në gënjeshtër. Pra, i ky është Semi. I ka do klysh nëpër New York e nëpër Amerikë dhe janë klysh si s'janë zot me çu brekt e veta, edhe s'janë zot jo me prit Semin, po s'janë zot me ba si gjo, do klysh dhe do lapera si rrinë e rrejnë, the ne, ma qa ke ti se ky a kështu fol, kështu fol ashtu. A më kuptut? Ky është ai. Ky është njeriu më i poshtër, më i degjenerum që ka bota më. E mundoi me vja GoFundin, ja u qita fytyrën kush janë, u çu, nuk ka ditë zoti se s'më shan. Nëpër live të tija. Futuni shifini memet, vështë të sharrin, burri 60 vjeç.